Përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin Parrodlla. I ftuari I sotshëm është Idris Hyseni, I cili ka vendosur të prezantohet si ish komandant I batalionit të parë të brigadës 121 të UÇK-s. Përshëndetje dhe mirë se erdhët, zoti Idris. Pse vendosët që të prezantoheni si ish komandant I brigadës, I batalionit të parë të brigadës 121 dhe jo si inxhinier I ndërtimtarisë apo I logjistikës komandant? Mbi gjitha këtë jetën time, ja kam kushtu përgatitjes për një luftë të armatosur për shlimin e vet. Këtë këto tjerat e kanë gjenë ndihmëse. Për atë arsye, vendosa të shfaqit nëse I tillë, jo për të luftuar, që kam qenë dur, po një pozitë e cilën momentet më të rënda luftës të mëdha. Momentet e lehta nuk janë dorës dytë janë ato. Për atë arsye, momentet më të rënda të luftës Kosovë, tjetës Kosovë, ka qenë ato për atë arsye vendosa si tillë person. Faktikisht, ndërlidhja juaj, domethënë me gjithë përgatitjet për luftë, fillon në vitin 1978, 34 vite më parë. Si jeni inkuadruar juve në ilegalitet, në lëvizjen ilegale të asaj kohe? Kur kthehem mbrapa, 1978 ka qenë 100 vjetori I Lijes Prizrenit. Fillimi I formimit popullit në Kosovë është kujtesa e 100 vjetorit të Lijes Prizrenit. Ato ishin edhe ato vitet të rinisë tonë, kur ne e kthyem vëmendjen nga gjendja e popullit shqiptar në Jugosllavi. Para atyre viteve kanë qenë vite shumë të rënda për popullin shqiptar, jo ekonomikisht, saqë ideologjikisht, apo me thonë, ma mirë me thonë, formen se kanë mendu se shteti tyne është Jugslavia. Ka pas njerëz ashtë rrallë. Po pse bëri pikërisht ndryshim ky 100 vjetori I lidhjes Prizrenit? Çfarë ndryshimi solli në mentalitet? Çfarë pat juve? Nga se u niset? Nga librat, nga fotografitë? Pas kom qenë në 100 vjetori I lidhjes Prizrenit, na rikujtoj se ne jemi një popull I ndarë. Edhe mas jenë ndarë do të bashkohemi. Filizat e ne tendenset bashkimit kanë qenë pikërisht 100 vjetori I lidhjes Prizrenit. Do me thonë një kohë pas kom qenë të bashku, dikush na pas kanë dalë. Edhe ato fillojnë indoktrinimi I rinisë mes veti, nga literatura, nga televizioni. Literatura ndaluar? Literatura ndaluar. Edhe ato kujtohen edhe një shokët tonë, Burgosën, që kanë qenë ma herët, dhe ndërmo që kemë pas ideal. Me librin e tij të famshëm Gjerprit e Gjakut. Gjerprit e Gjakut. Edhe mbi gjitha jo fort me librin, sa me qendresën e tina. Në përburgjet e Jugosllavisë, edhe tregimi I tina me jetën, me veprën e tina, se duhet luftohet për vetin, për bashkim territorëve shqiptare. Sa vjeçar keni qenë ju në 78-ën? Ku ishit? Ishit në gjimnaz, ishit në fakultet? Jo, unë ishëm në vitin e 3 të shkollës mesme. Po keni qenë shumë I ri? Ishëm shumë I ri, ishëm gjithë të ri, po... Kur thua gjithë, mendon për gjithë grupin e ilegalitetit që I përkisje? Po, faktikisht ne një farforme u bashkuam gjithë bashkëmendimtarët. Në atë kohë, e literaturës, bisedave me shok, tonë e kishëm një ide që ne do të kontribuojmë diçka për bashkimin e territorëve shqiptare. Dhe pak nga pak fillum edhe unë grumbullum. Si shok, pa morë parasysh a ishin gjenerata ma të reja, ma të vjetra, a ishëm një klasë, a nuk ishëm një klasë, ne fillum të I kemë bashkëmendimtarë. Për një farforme kryum na atë bërthamën e parë të një grupi të organizuar, ndoshta në fillim pa vedije si çfarë grupi të t'i takojmë, por dikur ka dalë u formsuam si grup, I cili normalisht edhe shok tjerë që në atë kohë mirën me organizime, e panë e ranë sy aktiviteti jonë,
si grup, faktikisht që ne në ku e formum në gjimnazën Skënderbeu, e formum grupin e shkollës mesme që shumë, një grup shokë që gjithmonë shkojshëm të bashku, edhe organizojshëm përgatitjen për një lëvizjet mundshme. Në lëvizjet mundshme, një protest. Atë nuk mund të ndishëm ndoshta do të jetë demonstratë. Po disa demonstrata të vogla na veç i bajshëm në shkollë. Si për shembull çfarë? Si për shembull aty në bojkotimi e mësimit të një profesorit të gjuhës serbe. Kjo quaj një mini demonstratë apo një mini proteste juaja? Po quaj një mini demonstratë, se jo që protest, se ne nuk e bojkoteshëm mësimin, po delshëm, përveç mësimin, delshëm edhe organizeshëm tjerë që mos me majtë. Që mos me majtë kërku shkollas gjuhën serbe. S'ka na duhet gjuhën serbe neve. Po flasin për zonën e Drenicës. Drenasit, Lëllosin. Edhe kjo na ndërlidhi mes vetë edhe ma shumë. Po njëkohësisht e shtini pushtetin na kundërvyhet. Po mirë, profesorët e gjimnazit Skënderbeu që e përmendët, në atë kohë ishin pro jush, apo në një farë mënyrë ju kundërshtonin, apo mundoheshin t'ja ulnin kokën? Jo, kjo... Si funksiononte? Këto protesta tona, faktikisht, ishin sinjal që me gjithë se cilën me testu. Kishëm dëshirë na kush me profesorëve është me mendimin tonë. Po nuk ishit frikë? Po nuk e di, nuk ishëm frikë. Të thonë drejten, unë në vetën time nuk kam një frikur. Ndaj profesorëve, ndaj prindërve, ndaj rrethit? Absolutikisht. Apo për një qëllim më të madh, gjithë shka eliminohet? Qëllimi kryesor ka qenë atëherë kur kemë vendosur me shokë se gjitha mjetet do të shfrytëzojmë për bashkimin e territorit shqiptar. Edhe një pyetje tjetër, vazhdojmë rrim te gjimnazi. Momentalisht ju keni qenë vit 3 gjimnaz. Ka shumë kohë të lirë kishit sa të merreshit me qëllime të tjera, nuk kishit kohë të merreshit me mësimet, mos do të thotë kjo se juve s'kishit interes shumë të madh te mësimet, sepse ekziston një perceptim që personat që janë marrë me këto lëvizje kanë qenë të dështuar nga ana e mësimnxënies, le të themi. Jo, nuk ishte. Përkundrazi, ne ishim nxënësat më të mirë. Për shembull, me përmend disa emra të shokëve të tu? Po, në klasën dhe çfarë bëjnë ata sot? Po, kje mesin e shokëve, që kemë bo një organizim t'ilë, ka qenë Milaimi ka qenë nëzas, Milaim Zeka ka qenë nëzas shumë i mirë. Sale Berisha sa ta është deputete, ka qenë nëzanse që është përjashtu mas të atenishës. Mas dhe më thata të atenishës. Kanë qenë Hanum Shaj Zogaj, i kosisht e dhaja inxinjeri diplomune, i gjërgjëqisë. Ka qenë Ferhat Shala, sa ta është drejtori i kombinatet Trepsha. E i kështu. Në më dhënë ka qenë AIK, në fakt, nuk kanë qenë njërës të dështuar. Gjithë ne kemë qenë një grupë shokësh që nuk kemë qenë radhën e bandave, nuk kemë qenë njerës që kemë mendu me kokën tonë, edhe me sjelljet tona me qenë shembull. Edhe në shkollë, edhe në familje, edhe në rrethin shoqëror. Po mirë, këto mini protestat dhe mini demonstratat që bënit juve, nuk bini një çik si ndesh me këtë shembullin që duhet të ishit juve, apo nëpërmjet kësaj ju jepni të shembull konkret se çfarë duhet bëhet për atë dhënë? Po, kjo binke faktikisht se ne me një fjalë të sa me frashet më mirë, një shembull e mirë se 100 fjalë të mira, pikërisht me këto. Ne dëshim të dhomë shembullin tonë. Atëherë atë protest kur e kemë organizu, faktikisht kanë qenë organizu tërë aparati shtetëror i komunës për me ju shkatërru. Për me shu edhe me ditë burimin e organizimit. E kush ishte burimi i organizimit? Burimi i organizimit ne ishëm thashtë ato rrethonat e para që të bënën diçka, qaq sa drejtori Mer Elshani na tërheqi vërejtjen që zyrtarisht, Runo se tash nuk ju kam kompetencat mia më. Por faktikisht? Faktikisht,
filloj të interesohet udhva, edhe të vind të na marrën pyetje në shkollë. Na protestum, edhe absolutikisht s'kem dash me bisedu me ta. Ne jem në shkollë, edhe nuk dojmë berru me ta. Autonomia e shkollës është e tillë. Nuk mundet me ardhë udhma me na marrë pyetje. Atëherë, edhe Iber Elshani, drejtori, na ka thonë, mi kanë marrë kompetensat, nuk mu i merrna me juve, Nuk mund t'ju mbroj, në një farë mënyre. Edhe nga jako na kem fillu tani në formën ma ilegale të punës. Jo legale, jo haptas, po në formën ilegale. Po, na ishëm në në ko e kishëm profesor Mustav Gara. Kujdestar klase, faktikisht, jo profesor, edhe profesor kujdestar klase. Pasojat aty në veprimeve tona i barti aj ma shumë. Pse të shëndodhe me ta? Po ne ishëm në zanë shkollës mesme ato e largu, e suspendum për bloku, me udhën për shtetit. Drejtorismo me udhën për shtetit. Po ne në dhanë një adu tjetër që ne prap tani të tentojmë me mbrojt profesorin, se ai faktikisht ai ishte viktime jonja. Do me thënë, në një farë mënyrë edhe profesori u bë pjesë e grupit tuaj? Po, deshti ne e bënë. Se ai ishte kryetari i klasës, do të më na mbrojt, a mund na mbigjetha e kishëm qëllimin i ynë ishte pikërisht ato ndezja situatës edhe bindja njerëzve se ne duhet punojmë për lirinë e popullit shqiptar. Prej 78-s do kalojmë te 79-a. Ka qenë vizita e fundit e Titos në Kosovë. Faktikisht 79-ën Tito ishte një figurë shumë e lartësuar, jo vetëm në Jugosllavi, por në gjithë botën, të gjithë e donin. Çfarë ndodhi në 79-ën? Luftën tonë spore me pushtetin e kemi filluar me Titon. Si, më shpjego pak. Si e sulmut juve Titon e madh? Se bindja në popullin shqiptar të Kosovës, se o dha në vitet 70-a, ma 74, o dha kushtetuta, në 74, ku ju një Kosovës, autonomia, kuadër, Jugoslavisë e Serbisë, u kriju një përshtypje që populli shqiptar është i lirë. Autonom? Autonom. Edhe nga propagandistët e pushtetit që ishin atëherë, ishte që ne jemi shumë mirë. E lufta jonë ka fillu pikrisht ato se të njerëzve t'ja përqelëm sytë se nuk jemi me vërtej aq mirë. Jem pushtur. Nuk jem aq mirë sa na doket fasada jashtme. Edhe ato ka fillu konflikti jonë me rrethin ku kemi jetu. Tu fillu për familjes, rrethit, shoqërisë, gjitha ato pse kanë qenë për krast e titizmit, dhe ne kemi qenë kundërshtarët e titizmit. Se ata që i shfryzojshin ato të mira materiale për ati pushtetit, ata nuk dëshin me një, thëshin që jem shumë mirë, kem qenë shumë keq, po tash jem shumë mirë, nuk jem shka me lypë më shumë. Po, flitej pak nga ana ekonomike e gjërave, do më thënë që je shumë mirë ekonomikisht, por politikisht je i pushtuar? Sepse në njerë kjo ndarja është aq e hollë sa nuk shihet. Jo, ona ekonomike gjithsesi ishte. Po dhe ona politike, pushtetit që ishë, shqiptarë që ishin pushtet në Kosovë, të improvizun, faktikisht, që të të kush vendoske, ata gjithsesi bëshin propaganda që edhe politikisht je mirë. I kem drejtat, kem pasaporte me dalë ku dun, dhe me thonë në Kosovë s'kem punë, po kem me dalë me punu ku dojmë. Kem shkollimin, kem universitetit. Ka qenë një liri lëvizje që sot s'është më. Ka qenë një liri lëvizje që sot s'është më. Po, është e vërtet, ka qenë një liri lëvizje që në atë kohë ndoshta s'ke mujt me vrejt, po ma vajnë në vrejt se Jugoslavia ka qenë mes Poktit Lindjes edhe Perëndim, i ka shfryzu favoret e dy parëve. Për atë arsye ju kanë qelë dyrt, në Perëndim ju kanë qelë dyrt pa kriter. Por, kur o pa ma vonë, kur dur nacionalizmin serb në dritë, o pa se jem ato ku kem qenë vërtet, ku ka qenë vishë një fasade mbulune me ngjyrat bukura, por mrenda ka qenë aja që ka qenë e Jugoslavia. Më dhe prishur.
Vizita e Titos në Kosovë, e fundit, 79-ën, çfarë bët juve? Ne si shok vendosëm mos shkojmë Te parada. te paradat e pritje. Se nuk vinte në për drenas, i zhvillosen, po përse kene për Komarane, shkoj kene pej. Organizohen shkollat, detyrimisht, me dalën zonësat në pritje. Një për bisedave, a dalëm, a mos dalëm, ishte edhe një këshill e Mustafgares, që është mirë me dalë. Se në qofë se nuk dilni me prit, ju do të boni me shenjë. Do njëlloseni. Do njëlloseni si faktikisht edhe Do bini në sy, troç do muhabete. bini në sy që ju jeni kundër tyne. Po në i thamë, ne jema ashtu kundër tyne. Jeni po me qita do të punojnë qofë se me ndani me punu një legalitet, Për një kohë të gjatë? për një kohë të gjatë, faktikisht do të me mendu se mos bini shumë sy. Ishte këshilla dhe Fatmir Krasniqit, profesori eduko fizike që është, edhe Mustafgara që veç na e kishëm ingranum faktikisht në organizimin tonë. Deshti s'deshti? Deshti. Dullum në pritje. Po, më kujtohet një rast, lesis s'deshëm e morë na lule, se na në urdhun kur të vinë automjetet, kur doni Për cjellës? automjeteve, mos gaboni me gjuhë lule. Ne e morëm për kundër e që atë moment, kur ka ardhë automjetit tina, titës me i bëzjet lule, kem gjuhë në gjamë. Jo kështu me adhuru, po kem gjuhë kështu. Kishit fut në i gurë mrena? Jo, s'futëm gurë, po e kem vrej se qa që u friksu. Prej luleve. Pe luleve. U friksu pe luleve, edhe këmë thonë, qëref, ku që ndërën mashtrimi tina. Mashtrimi tina se e din frigën e din shumë mirë. Pe ka pas edhe ai sinjalet që nuk ka qenë i dashuruar në Kosovë. I mirë se arës ka qenë. Me gjitha ato që kem qenë detyrun me dalë. Po me posterat e ti, çfarë ndodhi? I grisëm. Vetëm i grisëm apo edhe i keni përly? Po, pse tash më në thonë, po nuk tutëm si na bërgosëm. Në kura i tina. I përlim të anaunt, lësaj në ka qenë edhe një që e kanë pas vizatu emrin e Titos në bjesht Komaranit Vukosit ato. Me parull. Me parull Tito. Kem pas shkuj, kem pas qik. Ato krejti e rakatelëm ata gurë që i kanë pas gjyros me të bardhë dhe mos egzistoj Tito. Tu ishin ato filizat e parë një urrejtje. Ndaj pushtus. Që për neve ishtë detyrë, na ishëm si grup shokësh, ishëm të bindën si nuk ka rrugë tjetër veç me luftu pushtusin. Po detyra ato ku ishëm nodë. Po mirë, një pyetje, si ja mbushet mendjen kolegut Milaim Zeka, i cili ka mbartur 2 herë stafetën e Titos që të bëj pjesë e juja? Mendimet shihen njëna me tjetrën. Milaimi ishte përparësia tina që kishte lezu shumë edhe ishte i shprehur prej goje. Prandaj bën gazetarin. Për atë arsye ne dëshim ta kenë dikan mesin tonë që faktikisht e ka dhe onën oratorike për t'i bitë njerëzit. Jo, pyetja ime ishte shumë e thjeshtë. Ka qenë bartës i stafetës. Në një farë mënyrë, domethënë ai e ka pas krenari bartjen e stafetës Titos. Si e mbushet mendjen të bëjë kundra Titos? Kjo ishte pyetja. Shqo, bartja e stafetës ka qenë një nëzonsat më të mirë, zakonisht ka ndosht mi përvetësu pushteti. Edhe Për me mi bërë farë forme, mi bon një shtyre edhe mi shtime punu për ta. Ashtu e ke mendu që edhe bartja stafetës Milaimit ka qenë pikrisht aja që ka qenë zanë se mira, hajde kujnet e avon t'javon Milaimit. Por kërkush nuk mund del për rrethit. Një familja Milaimit ka qenë familje adhetare, dhe nuk ka mujt me dalë kundër adherë. Këtu desha ndërlidhem se kur ju pyeta pak më parë, domethënë që s'kishit frikë nga profesorët ose nga familja, sa mbështetëse ka qenë familja juaj konkretisht, domethënë ju gjithë juve, familjet e juaja, sa mbështetëse kanë qenë në këtë ilegalitetin që juve që kishit nisë? Nuk ju shante baba të shtëpia?
Çaj e ka bënë djali jem? Nuk mundet vetë-vetiu kërkush ndel për i rrethit tash një film. Familjet tona, gjitha familjet tona, shkryesis shokëve, kanë qenë ato familje që edhe përpara kanë qenë rrethëtarë. Gjyshi jem ka qenë komandant batalionit luftë Shaban Pallutrës. Do më thënë, e kishit në ADN, në gjak e kishit çështjen e shqiptarisë. Ka qenë, edhe ai ka qenë i burgosur, faktikisht një farformë në këm pas i dojnë. Qysh mini. Me tonat luftë që ka bon, faktikisht ka met një bujk. Tjerë ti kanë morë, kanë arrit me morë pozita dikush që s'ka qenë fare, as në luftë, as në meritë, as kur gjurë. Do flasim më vonë për këtë pjesë. Edhe pikrisht është arja se ne burimin e kem pas të familje. Familje tona kanë mujt me pas dhim ndaj neve, si që do t'jekum, por jo kundërshti ndaj veprave tona, ndaj veprimeve tona. Atu ka qenë faktikisht edhe njohja ime me laimin se babgjyshi im edhe babgjyshi tina kanë qenë shokë, janë shumë me zveti. Po profesor Fatmir Krasniqi, për shembull, në vend që si profesor në mbante qëndrimin e tij, faktikisht ka qenë një ndër ndihmuesit të juaj më të mëdhenj. Me sa ke marrë vesh më vonë, Fatmir ka qenë i organizuar. Prej? Po ka qenë në organizimet ilegale. Po ai na ka ndihmu vazhdimisht, ka qenë një prej profesorave të rrallë faktikisht, që ne kemi vrejt, për neve ka qenë qëllimi me vrejt, a përputhet me mendimet tona jo. Për një se e kemi vrejt që jem në një vi, ato e kemi rujt. Po tjerëve që keni bërë që si keni ruajtur? Atjerë si kemi rujt, kur e kemi posë sa në vi, njëtën vi me neve, ose në frigacak, e kemi botana, që kemi rujt. Praktikisht, para se të hynim në studio, duke biseduar, tha që këto mini demonstratat, organizimet e gjitha, kanë qenë si një organizim, si një nxehmje, le të themi, për demonstratat e të thënjishës. Pse e konsideron tillë? Të drejten me atë protestën që kemë bërë për me kundërshtu dhënien mësim të një serbi në Drenis, në Drenas, gjimnazën Skënderbeu, ne kemi mendu si aja do t'jetë filizi, dhe do të mund bashkangjitë në zonësat, gjithë në zonësat, të bëjmë një demonstratë pak më të madhe. Edhe aji intervenim i shpejt, i pushtetit, i udhëves, faktikisht, që ka qenë kryet bashkë, ka qenë ajet i stovu, Drenas, dhe ka orë në ka morë pyetje tonëve me radhë, kush e organizoj, qysh e organizu, pse keni organizu. Çfarë thatë juve, pse e keni organizuar? Jo. Thjesht se s'ju pëlqente profesori apo se... E lashëm profesorit, e lashëm faj se s'na pëlqen profesorit edhe fundet zdoj me mbajt në gjuhën serbe. Nuk kanë gjuhën jone, s'kem nevoj. E ka qenë lista e parë, por aja në zonë sa të ngurun në bashkangjitjen. Pjesa më e madhe me ndanë? Pjesa më e madhe. Ne bom, faktikisht na qunë disa përfaqësues klasëve të ndryshme, na qunë se edhe na jemi juve, a mund pjesëmarrjen në atë mini demonstrat nuk na erdhen. Përfaqësuesit? Jo, nuk na erdhen klasë, përfaqësuesit na erdhen. Ato na erdhen përfaqësuesit dhe profesorat, faktikisht që ishin pajtuar me ju, po nuk janë rrethonat do të me këshyrë metoda tjera diçka. Dhe për atë arsye ne veç lypshëm shkas për me fillu një demonstrat. Edhe demonstratat të thënjishës. Unë ndëgjoj shpesh raste që kush i organizoj, qysh i organizojmë, kush kanë qenë ata. Unë thamë se nga 78-a ne jem pregadit për një punë tillë. Për Drenas, më të ras për dhe të tjera. Nga 78-a ne jem pregadit për organizimin e demonstratave. Një pash që më ka thonë këto Masburgut, që unë e kisha harru, kur kam shku, se në fund 79 kam shku në ushtërinë jugoslave. Mas shkollës mesme, më kanë detyruar faktikisht me shku ushtar.
Kur kem fillu tha demonstrantët të nishën, mu më ka rënë mend si na ke thonë te, hey, mush një gjepa të gurë si kanë më vy. Më kanë arë mu për cilë mu. Tha, ku e ka dit Idrisi, a? Në atë kohë më ka thonë, ku e ka dit, dhe Idris si ka me bon demonstrata. Po që se këm di se na për çdo ditë kem bon përpjekje bisedë se qysh me arrit, me organizu, mas fari në zonësat, tjertë me na përkra për me bon një demonstratë. Me kalzu shenjat se na nuk jem të kënaqur me këtë pushtet. Dhe më thënë, praktikisht Drenasi ka vlu, le të themi, prej 78-ës. 78 ishte 100 vjetur i Lijes për Serenin. Edhe ato kanë fillu që e vlerësoj shumë këngët e shkurtë të Shëhretës. Këngët patriotike. Patriotike kanë qenë një hapje syve të popullit shqiptar Kosovë. Ishte 100 vjetori, ishte vizitat, ekspozitat e Shqipërisë që bëshin në Kosovë, koncertet që organizoheshin, përcjellja e televizionit të radios. Radio televizionit shqiptar. Kusit ishte atër. Nuk ka radio televizionit Kusit edhe... Ato e kapnin t'juve këtu? Po, ato e kapnin Tiranën jo. Ato neve ishin një ndihmes, se do me thonë, edhe shtetit shqiptar pajtuhet me ato që dhe të bëjmë ne. Edhe pse ne nuk kishëm kontakte, thamë për organizimin tonë që ishin, por me atë propagandë që bante, ne mendojmë se si edhe ata. Ishte ma letë për ne edhe në popull për me depërtu ma thjesht. Me depërtu ma letë, se nuk pëthojmë ne që jem të ri, po pëthojmë edhe tjerë. Ishin ata filmet tre gërshetat e luftës. Gërshetat e luftës, gërshetat e luftës që... Kordelet e kuqe, gërshetat e luftës, gërshetat e luftës, debatikasit. Unë delidhshin kryesisht me shoten Azemin që kishëm idol. Që ata faktikisht nuk kishëm vetëm na që përdojmë, po ishte edhe Azem Beta, në atë kohë që me kur farë rrethonash kishë luftu kundër pushtuesit serb. Ishte edhe lufta Shaban Pollushës që na jep në forcë që mund luftohet me një Jugosllavi. Se frika më e madhe ishte mbjellë në popullin shqiptar se Jugoslavia nuk mund luftohet. Është fuqi botërore. Atëherë u thekë është fuqia e tretë botërore. Ne nuk mund luftojmë kundër tyne. Për atë arsye do të heshtën. Unë tham për atë në atë kohë është hjek friga. Është hjek friga pej burgosjes, është hjek friga edhe pej vrasjes. Po faktikisht, nëse ju si që përmëndët keni qënë në ushtrinë atë kohë, po shumë prej shokve të grupit tuaj u burgosën, pësuan dhe tortura. Shumë vërtet. Ndoshta dikush ka folur, ndoshta dikush s'ka folur. Është shumë e vërtet, ne patëm e bam kretë përgatitur për demonstratë. Unë e kom ndje vetën keq si nuk qillova vetë në demonstratë. Po kishe një detyrë tjetër? Po, tash gjatë kohës, sa ishëm në ushtëri, fillu në demonstratë. Unë e parandinja si ka me fillu, vedinja si ka me fillu. Po e kishit vu minat, kishit kaq vite që veç që kishit minute rrinin. Tash mu më interesoj që kush pe shokve do të burgosit. Dhe sot do t'jenë të rreziku edhe tjerë, po dhe rreziku se sa ku do të shkon në organizim. Friga ime ishte pikrisht se ajo organizim a do të qëndrën. Me ta... Ju ishit bërë pjesë e ilegales? Ilegale ishim. Faktikisht ne kontaktone me ato mundësi që ishin atëherë. Kë kishit juve si komandant kryesor, le të themi që ju udhëhiqte? Para kujt e ke bërë betimin? Në farë forme ne ke qenë vetë organizuar, edhe në atë organizim që ju kemë pasë vetë organizuar, dikush për shokëve në ka qenë të organizuar. Si që përmënde Fatmir Krasniqi që ka qenë vetë që i organizuar. Ardhja Milaimit nga Skënderaj ka qenë një shtyrje më e madhe, se Milaimi njëfke edhe një rreth rrjesh drenas.
Cilit ishën ata? Një rreth thjesht dënosit apo në nivel tjetër. Më i organizuar se ju? Po, në atë kohë më ndëshën si po. I tillë ka qenë, faktikisht. Se ishte dhonër e tij ishte Fatmir Krasniqi. Po. Fatmir Krasniqi, Azem Sylla, Jakub Krasniqi ishin në nivel më i lartë i organizimit. Femilla Drovci, më sa harrojmë? Femilla Drovci është më vonë. Po ka qenë në rrethin e tyre. Atë nuk kam ditë. Femilla Drovci kishte qenë organizuar në Zagreb mes Fatmir Krasniqit bashkë me Fatmir Krasniqin. Se kanë studiu bashkë në Zagreb. Por ne ishim ato celulet e organizimit në një shkollë të mesme. Plasëm për një shkollë të mesme. Që pak nga pak ushtri edhe në rreth ma të gjarë. Jo vetëm në shkollë, po edhe në rrethin shoqëror. Një për tyne ishte faktikisht se Azem Sylla, Jakub Krasniqi edhe Fatmir Krasniqi. Për Ganin Syllën, patë më dëgju që faktikisht aji ishte i burgosëve 79 është burgos. Po burgos jo në Kosovë, burgos në Macedoni me shokë Macedonisë, kishën pak informata për ta. Ato në mesin e tyne ishte edhe Enver Dogolli, faktikisht që ne shkojnë në zbashku me ta. I specializuar në ginekologji dhe i doktoruar në onkologji, me përvojë mbi 27 vjeçare në qendrat më të njohura universitare të Gjermanisë. Dr. Imer Hajdari, në klinikat e tij në München të Gjermanisë dhe Bern të Zvicrës, ofron këto shërbime. Diagnostifikimin prenatal të hershëm të fëmijëve 4D Life intrauterin me të meta fizike, psiqike, lindje normale dhe me operacion, mjekimin e sterilitetit të femrat, të gjitha operacionet e kancerit, gjirit dhe kozmetike, mjekimin dhe diagnostifikimin e të gjitha sëmundjeve kanceroze. Vizitojeni Dr. Imer Hajdarin në München të Gjermanisë dhe Bern të Zvicrës. Enver Dogollin 81 ka lexuar letrën për demonstratën. Une nuk kam qenë 81. Por e ke dëgjuar nga shokët e tu? Që Enveri e ka marrë letrën prej Milajm Zekës për ta lexuar. Faktikisht para demonstratës, para kerrit Fatmir Krasniqit. Mbi kerrit Fatmir Krasniqit. Po ishim Enver Dogolli, Milajm Zeka, Skender Ahmeti, Sale Berisha, Anushay Zogë, Des Huseni, Shërije, Qorri. Këtë ishim një grupë. Mos të hinë hakja dikuj tjetër që këtë rasë se përmene, po kryesisht kem qenë një celul, një bërtham e një organizimit të filizeve të lëvizjes ilegale të Renës. Ti vloj, ishë ushtarë dhe vloja i që si shën 81 aty? Unë vloja, po njëkohësisht nuk mund vinja. Ata pritëshin nga une, në bazë të informata që i marsha për ditë, ata pritëshin nga une që të vjenë Kosovë edhe gjonin rast më burgosëshin. Me qëfar arsyetimi burgosja apo thjesht? Pjesë morën demonstratë. Ishte qëllim. Po ne, kur e disha si është organizimi anena, nuk do isha... Nga e merri ti informatën si ishte organizimi andej? Kush ta jep të informatën? Po ne kisha kontakte vazhdueshme kur vinte dikush, shkonte që... Po mirë, ti ishe në përcjellje, s'kishe frikë që në ndërkohë mos të përcjellte ty dikush edhe ti merrte vesh që ti merri informata? Në një letër që ja dërgojsha Milajmit, një për letrave, e pyesha edhe për Dajin. Po flasim për Azem Syllën? Për Azem Syllën. Atë letër më kanë përmend, po unë veç e pyes Daja si është. Dhe ti e gjinë që ke pyet për Dajën tëndë, garant? Ja, për Dajën e Milajmit. Gjithmonë për Dajën që shiki. Se filloj burgosja, dhe të nishin filloj burgosja, për Milajmin nuk më dëgjova se jo burgos. A ish burgos, ish burgos edhe ish shumë. Se ndoshta do t'isha friksu pak ma shumë sikur të dhe isha Milajmi, se është burgos, se ishte aja celula jonë, e organizimit.
Pse do ishe friksu më shumë? Po do të friksu, qëre, ka qenë rrathonat, frauna bish në atë kohë në burg, edhe të mund të përbalesh. 17 vjeçar. 17 vjeçar. Mile Milajmi duket as 17 si ka pasë, ka qenë gjenerat mas meje. A ka qenë, kur e kam kryer vitin e kotën, ka qenë vit 3. Për atë arsye, po gjithmonë besimi është ajo që e mban njeriu, edhe unë kam pas besim, edhe fatbarësisht që Milajmi Karavanburg nuk ka fol. Ka pas të tjerë që kanë fol? Po, në kohë, pe i shokëve tonë, është burgos Milajmi. Në verë, në vërtet, edhe në verë në burgos. Po, është burgos e në verë, po kur ka morë vesh se Milajmi u lëshu në verë në burgos, ne kem pas... Veç ishit marrë vesh? Veç murëm vesh me ardhje vajtjen e ushtarëve, që vishin, u ktheshin se në atë kohë kam qenë ushtarë në Shkup. A, ka qenë afer. Ka qenë afer. Çdo shtu me dile, ushtarët shqiptarë shkojshin edhe u ktheshin. A unë kurse si. Ti ishe i sërgjynosur. E dije që jam pret, se ata mesis pritshëm, se ata vazhdimisht ma kontrollojshin hormonin tem ku i kisha libra. Me gjithë diçka. Po ka qenë një për atyne metodave të mija që unë mojsha librat e Kardelit të Titës Norman. Okej. A libra tjera... Që deli mirë. Deli mirë. A libra tjera i mojsha në kamiona. I më shefsha në kamiona. Isha shtis shofer. Shtin slave. Edhe i më shefsha në kamiona, atje i më shefsha në... Në goma. Po. Po mirë, të pyeta pak më parë si meri informatat, pikërisht se doja të dija si koordinoheshe me të gjithë antarët e tjerë të ilegalitetit. Jo, një peja thonjeve të mrama që ku kem që ushtarë, ka qenë si dëshira jona, ka qenë në kështu, qëllimi jona kurse si mos të bimë burg në ushtri. E dinit që s'kishte më... Nuk ekzistonit më. Ishte i vdekur. Faktikisht, ne jemi mundu se sa ma shpak kontakte kemë gjatë kohës të ushtrisë. Me zveti. Mundshme ta. Pse, do të vinin lidhjet një nga një. Edhe të bimë gjurë. Për atë arsy, nga ja shkalla, kur e kishëm haptas, kur na u kusunu udhva, faktikisht na kalum një legalitet të plot. Të thellë. Për atë arsye ne e vendosëm që unë do të shkoj ushtar sa më pak do të kontaktoj me shokët që për më Praktikisht domethënë ishin shokët që të ruanin ty që mos hyen burg. Mbas ushtrisë? Mas e krymë ushtrin, faktikisht në erdhëm tetor, se kishëm me fillu ligjeratat. Fakultet. Në fakultet. Se ne që ishëm regjistru në fakultet. Për inxhinieri. Po. Të ndërtimtarisë. Inxhinieri ndërtimtarisë. Një për arsyeve pse kam shku tjem inxhinieri ndërtimtari, ka qenë edhe sugjerimi që e shmoj Mustav Garës, kur e pyetëm se çka do të. Çka të vazhdoj në mandej. Kështu ka qenë e thonje ti, ju kini vendos, kini kundër pushtetit. Mos pritni t'hini në punë në këtë pushtet. Atëherë, do të orientoni që t'jeni të pavarur për këtij pushteti. Çka? Sot ka njerëz kanë me marru shtëpia. Nuk do të pyesen atë pra në pushteti, atë burgos pushtetit zbëshu, ata kanë me marru shtëpia. Për atë arsye, edhe më orientu, keni me qenë pavarur për pushtetit. S'keni me mujt me punu në arsim, s'keni me mujt me punu në shëndetësi, s'keni me mujt me punu në institucione shtetërore, pse jeni kundër tyre. Për atë arsye, ne kemi zgjedhur me shku orë arkitekturë, o ndërtimtari, që të bëhen pavarur për pushtetit. Pse në atë kohë ka qenë ona ekonomike që ka detyruar njerëzit faktikisht mu thy, mu nënshtru. Pse, ke kry fakultetin, ke bot elemet fakultetit, s'ka lë me hinë punë. Ka qitë për punë. Faktikisht fëmija, familja, kanë me të patardha.
pavarësia ekonomike ka qenë aja që mu më ka shty që të shkoj në ndërtari. Unë kam pas dëshirë gjuhën, letërsinë, historinë, Shkencat sociale. Shkencat sociale, faktikisht, për ato që ne vazhdimisht lexonën pa ndërprej, këtë literaturën që ka pas literaturë, që ka pas libër që u sill, ato e kemi lexuar, kemi përcjell historinë, gjuhën, letërsinë, romanet. Këtë ato e kemi përcjell, edhe kam pas një problem gjatë studimeve se qysh se ke zgjedh gabimisht ndërtimtarin kur merresh me literaturë aq shumë, literaturë të lirë. Unë kam thonë studentët, kolegët e mi, kam thonë, e diun e pse. E dim ti pse. E mandej, do më thonë, hyre fakultetit. Çka mandej? Qysh u përfshive? Sepse vjen viti 85 dhe ti arrestohesh në Burg. Kur kam mbaruar në 81, në fund të 81, unë e kam marrë dhe kur fillu studimet. Fillova studimet me pretendime që ai organizim shkon në nivel pak më të lartë. Se disa prej shokëve ishin burgos, ishin liru. Një prej tyre ishte Milaimi që ish arratis në farforme, edhe qëndronte ilegal, gjysmë ilegal apo ilegal. Disa prej shokëve tani veç u pa organizimi Azem Sylla, Jakub Krasniqi, veç u burgosën të nishin, edhe Fatmir Krasniqi, shumë shokë që ne kuptum si lidhja jonë ishte ato. Për atë arsye, Milaimi edhe pse nuk ishte liru nga burgu, a ishte i rrezikun. Them një prej arsye pse ishte i rrezikun, ishim edhe na që e kishim rreziku më shumë se e kishim si sufler grupit ta. Faktikisht, ato që ka mendojshim që organizojnë, që aje thoi ke. Po e thoi ke mënyrë... Po, e thoi ke mënyrë shumë ma të bukur se që na mund e thojshëm. Ka qenë shumë raste kur shkojshëm në përroda për me bind dikant. Se thoi ke, e përdojke një babe, një shokot, thoi ke, kë gurit me janis e ban për veti. Me janis me fol, me bind e ban për veti. Për atë arsy, ne kishëm rrezikuar dhe e dinëm se është djalë Hasreti, i gjithë vetë një djallë, edhe një për bisedave kur u takun kur era për ushtërije, ka qenë, çka të bëjsh, çka të bëjnë Milaimi. Ka qenë arsyeja ime, thash që e mira ka qenë të largohesh. Ke ranë sy shumë shokë janë burgos, që kanë pas lidhje me ta mes, se faktikisht ai ka qenë dhe një lidhje mes shokëve tjerë edhe në grupit tonë. Për atë arsye kom sugjeru që me mira është që del për jashtë. Edhe në mujnë shkurt e kem përcjell, ka shkuten e një për vetin në Ugoris, edhe për atu i ka dojë për jashtë. Kem nejt me stres dhe sa kem marrë vesh si a i veç ka dalë për jashtë. Kem marrë vesh për mes babës ti Ibrahimit, faktikisht ka qenë një ljese, njëkosisht mi ka lënë dhe lidhjet për mes Ibrahimit, babës tina, ku ne mund të morëm organizimin. Se problemi më i madh ka qenë shputja e atyne zinxhirëve të organizimit me burgosin e shokëve. Hallkat. Një për atyne nyjeve lidhjes ka qenë edhe dhomja e lidhjes përmes Ibrahim Zekes e Abdul Krasniqi. Të Baci Abdul. Babai i Xhev Ladrovcit. Xhev Krasniqi Ladrovcit. Ka qenë aja që për me ranë kontakt se njerëz Abduli ishte tepër i përcjellur, tepër i ndjekur. Abdulin në opinion njihet si personi që ka nxjerrë eshtrat e Azem Galicës. Po. Dhe si një ndër personat me një background patriotik shumë të fortë, shumë të fuqishëm. Ne, si në zonësa, e kemi ditë vetëm si ka qenë kush kanë nxjerrë eshtrat e Azem Galicës.
kemi pas një simpati vetëm për atë veprim. Pa e di këto veprime tjera. Por, më thamë se Abdyl Krasniqi ka qenë njëri shumë i furt. Ka qenë njëri shumë i furt se atë njëri e kanë mundu qatë shumë, në vitet më tutje, faktikisht flasëm për vitet më vonë, sa edhe kanë vërbu, s'kanë mujtë me nxjerrë fjallë e tij. Në faktikisht, Bac Ibrahim ka qenë ura ndërlidhëse mes jush edhe Abdylit. Bac Ibrahim ka qenë që mu më ka qutë e Abdyli me morë kontaktet. Cilat kontakte i morët ja dy? Po kontaktet e organizimit, flasëm. Me kë? Ne ishëm... Se po të pysë si kur jam në hetuesi, Idriz, fol lash lirë. Nga dale, thash studime kur fillum studimet, ne e zërum rrethin e shoqëror të organizimit. Unë jo me rrethe tjera, ju vesh për drenaset mo, po ishin e rrethe tjera, që fillum organizimin, kontakte me student ndryshëm, edhe aja celule vogël veç filloj mos zëru. Dëshira jonë ishtë që dëshira ime, se shumë pej një farforme onën e organizimit ati grupit tonë, unë e mora për sipri. Munges milajimit e mora për sipri. Une, tash qëllimi është grupit tonë me ronë kontakte me grupe tjera, të rretëve tjera. Që të bëjë rretje më i madh. Po, që të organizojmë, ne në të atë dyshen veç organizumë në demonstrat mars për vjetorin e demonstratës në me të marsit, po nuk patëm sukses. Në për vjetor kemaj friga është mbjellë në popull. U rikthye. Ajo që juve hoqet në 78-79, u rikthyen të të njëshin. Të të njëshin, aje demonstrataja që bonë, të të dyshin faktikisht, ne provum prap të bëjmë një organizim demonstratës, vitin për vjetorën e demonstratët të të njëshin, po nuk patëm sukses, metëm i grupi vogël. Metëm i grupi vogël edhe tash fillum prap organizimin për një demonstrat më të madhe, apo një kryngritje. Atë ku është një kryngritje, e supozone. Po ju, të regojnë realista, ne, do më thënë se që shifë një gjëra tani që jeni mbrapa luftës, ishini më me pjekuri dhe jeni më i rritur normalisht. A ishte terreni atëherë për atë kryengritje? A ishte bërë gati populli për atë kryengritjes? Sepse të thënjishja u shtyp keq. U shtyp të thënjishja? Dhe si që përmënde, frika u rimboll. Po, u rimboll. Më duket si hapë shumë incituar. Tani që është e me ftotësi flasë. Jo, është që burgosja e shumë shokve ishte një adoti furt i joni që për ne burgosën vlasë to. I burgosën jenë të popë. Më thonë, ato vite ishen qëllimi që ndoshta edhe me burgosjen tonë, me sakrificën tonë, me nëzitin atin? Me nëzit ato rejtin dhe i pushtus. Edhe me jek frigen. Sërisht? Sërisht me jek frigen. 85-ën e u burgosë ti, ma të regojnë që kësi u burgosë, me kë ke qenë në rrugë duke hecur që e burgosë? Dhe ku? Në ndërlidhin, e ndërlidhe që është me Abdyl Krasniqin, ma Brahimi s'pat nevojt të ndërlidhë. Ndërlidhen me Abdylin ka qenë vajza e tina Servete Krasniqi. Ndërlidhja mes Abdylit edhe me je, edhe grupit tonë, faktikisht ka qenë Servete Krasniqi. Po? Po, me 4 nëndorë, është bërë një arrestim masiv. Jo vetëm Kosovë, por faktikisht krejt teritorit shqiptare në Jugosllavi. Se në atë kohë me 4 nëndorë, thamë, gjatë vitit 1985, e rretëm atë shkallë të organizimit, sa formum komitetet, që ndoshta flasim pak më vonë, por komitetet organizative të rrethave, komitetet lokale, për organizimin e një kryengritje.
Atë ditë me 4 nëndor janë burgos 300. Ka qenë si para përgatitje për festat e nëntorit? Jo, nuk ka qenë. Ka qenë përgatitje faktikisht totale formimin e bazave edhe formimin e kryengritje. 85. Deri në atë kohë, ne e mundu vetëm me propagandë, me bind popullin, pa e anashkalu organizimin illegal. Shumë raste që më kanë thonë që ky se pas ka të gata, dhe ku kom folë për propagandu në Peroda, që ky se pas ka të gata. Ata u tëtë që kur unë folësha. U tëtë për vetën e vetë? Jo, u tëtë për vetën e vetë, si që ka pa fletë ky djallë, se pas ka të gata. Po, në vetë me pa të vendosë, sa me shemblën tonë, ne t'i bindëm edhe këtë popull, se është t'i pushtunë. Është t'i pushtunë edhe duhet të leftoj pushtusin. 4 nëntor 85, ti dhe Selvete Krasniqi. Po. Në 4 nëndor, në thash, aje ishte lidhja me, na patëm një lidhje të vazhdueshme me Savdyli, sugjerimet, edhe me që përcjellshin grup. A ditë ishte momenti i fundit që une gjithë shokët u burgosin. Unë mora informata u burgos Femir Ladrosi, unë burgos Shaban Shala, unë burgos shumë shokë tjerë që ishin në grupë. Ilmi Zeka, Meta, une që nuk qillova në shpetna, atë natë faktikisht kam qenë dhe Abdul Krasniqi. Edhe kam ardhë kam, nuk kam mujt me ardhë, nuk kam ardhë me autobus, im që u pauzë dritë, kam dalë nga Avdyli. Edhe kur kam më rrinë drenas, më kanë informu se e ki shpinet rrethone. Pe atuit, i më këthy prapë. Më shku të Ferati, Të cili Ferat? Ferat Shala, i kom njoftu se gjendin e kem keqe, në burgos, në disa shok janë burgos këtë, ateshe. Dhe veç e peqe edhe ti se kishe për një met gjatë? Jo, une vendosa të dalë një legalitet. Sërishmi? Po, armë kisha me veti, edhe vendosa të dalë një legalitet, edhe mos dërzonaj, i gjallë mos dërzonaj. Se një për arsye është ta maj vije në organizimi, e dyta që do isha të veproj një legalitet. Mos bi. Po, kam hynë Prishtinë, që është befasia, që kam ardhë nga Balinci. Ka që në dityra shime, ka të nëndor shumë, kam dalë autostop, në autobus nuk më guzaf me hypë. Kam ardhë, a di ku shumë ka përmu Prishtinë? Një shkollë. Jo të gjithë janë të këqinj? Jo, nuk ka dita ishka absolutikisht për mu, veç ja kom që dorë, më ka parë në shti, më ka marë. Me armë kam hinë Prishtinë. Ke hy me makinë të shkaut, normal? Kusht ka kontrolu? Kusht më ka kontrolu. A i ka qenë një kosisht, ka qenë një befasi, si kur më ka nalë kerën, më ka marë, a i nuk ka ditë asë me kanë ka të bajnë, po edhe unë e kom gjithë një ardot, si kam hinë Prishtinë faktikisht, qërë dhe që të bata edhe me nalë ato. Dhe më thënë ishte fatë jytë që rastisi një serb i mirë, zëmër mirë, që të pa në shi... Asë dhe mërë mirë, asë dhe mërë keq, veç apo që në Prishtinë, po qërë fare. Se ka pas problem shumë të mathë edhe me të lonë aty, edhe pse bike shi. Po. Kam hinë Prishtinë, kur kam hinë Prishtinë, ku më fillu, kam shku në banesë, ku ka pas një loj banese, një tip ilegale Servetja. Që ka qenë me 2 vllaznik të tina, që ata kanë qenë shkollë 15 herë, Halimi edhe Betini, kanë qenë 2 të shkollë mesme, ato pej me Servetën, kemë shyrë bazë ku më strehu, ato nuk kam morë, s'kam dash strehu, na? Për arsye se nuk kem dash me pas uren lidhse mes meje dhe Avdylit. Nuk e dash që ta rrezikosh? Normalisht, nuk kam dash me shkut lidhjet, kur dhe që të bëhat, edhe me Servetën e kem lyp momentin, venin ku do strehu, nuk i kisha disa shok
në Prishtinë, në Banes, atë në Quki Dragodane, dhe e kënë shfryzuar, i kënë pas të vetë, do të dalëm edhe do të shfryzuar. Ka qenë Prishtina e blokune për agentave. A ditë ka qenë çdo udhë kryq që pas agenta civil ose polic civil që ka qenë për mi burgos. Gjithë personat e kërkuar. Po, në breg dillit ju ke mik. Në breg dillit, ka ndash mu arrestu, ju kem shef, e ke mik. Në fakt, ku ju arrestuan? Në një pi tuneleve, në kalimeve, në bregu dillit, faktikisht jem shef në dritare, ata kanë kalu, e thanë Allah na eken. Pe atu ujtë jem nisë për shku për Dragodan, te, kërë kem kalu e kërë udhen, atu kanë arë 2 kjerë, edhe 2-ve në kanë marë, nuk kem pas shansë asë me nëzirë dorën për gjepi. Ti kisha armën me vete? Unë kisha armën me vete, edhe problemin më të madhe kom pas tytën e fishekën në tytë. Tana dhe ke, ti armën po fishekën në tytë pse? Dihet është, për shka më dytë. Për shka? Për mi vra juve. Ja, o the kështu? Po. Çfarë thënë? Da ja, ke kërsitë të në të. Po, në bisedat që kem pas në, ka qenë fatbarësia, se bisedën që kem pas para brakin, qofë se në nëzim, se e pomë si Prishtina është e rëthunën të nëmë, ne mujnë me në bërgos. Kem thasër vetës, se ne jem veç vajzë e djallë. Raportet tu ne jem veç vajzë e djallë. Rastësisht jemi taku... Rastësisht jem taku në menë studentave, po dojnë me unë njoftu... Po, takimi i dytë i jonë jam këtë. Edhe si i tilë kam betë, nga kanë bërgos 2-ve. Faktikisht po më kanë kapë më përdur, shumë ka sjell me kry një periudhë bashkëve. E njeh sot atë person? Po, një. Kush është? Është Rushdi Bujupi. Çfarë bën sot ai njeri? E në sakaqeve. Psiqikisht është smu. E aty një që ka bon. Faktikisht, ajo më ka ra dhe unë kam lu gjaku, faktikisht unë ka sjell me kry. Se sa të më kujtohet, ku ka tullat se tina, kur unë ka sjell me kry, ma ka hu vedien edhe më kam lu gjaku. Dhe më kanë shtinë. Më bërë, tani kanë vazhdu ato për repetit. Po ku jenë të Servetja, edhe kanë bërgosë edhe ato. Nuk kam ditë ma kur gjë për ta. Më kanë mundu shumë. Kusht ka mundu më të shumë të? Po më kam mundu pse qka ndërlidha. A dini vojza kujnashtë? Më thonë, se di se më. Qysh nuk e din vojza Abdyl Krasniqit ashtë? Se di kush është Abdyl Krasniqit. Sa shumë e këm njohë si vojzë. Kush ka rejhë ma shumë në burg? Po, Udba në flasëm shumë, por një nuk e cekëm se Udba në Kosovë kanë dhe shqiptarë. Po prandaj po të pyes kush? Inspektor që i kem pas kanë qenë Luz Gashi, që ka qenë edhe një nevrozë më bjemë në mësë më kujtu, është kanë kalu vite, nevrozi. Të më thënë, a jeti stogu në drenas? A jeti stogu ka qenë, a i për drenasi ka pas, ku ka orë në Prishtinë, ma jeti s'ka pas punë, më ka dosh për më raj herë, kur ata ateja. Ateja, që do të thoshte? Po, ate kishë bone për me organizime. Edhe ka thonë, jo, jas të spjullëm ju e drenisjes më ropë në një veti. Dhe tani, ata janë shkrujme ata tjetë, Luzi u shkrujme. Luzi ka qenë shumë jashpër, shumë satrap. Kush ka qenë prokurori çështjes tënde? Prokurori çështjes ka qenë në rrugë, për çfarë parë. Ka qenë një kohë, ka qenë shqiptar apo serb? Shqiptar. Këtë shqiptar kanë qenë, nuk kanë qenë asnjë serb. Trupi gjykus, prap shqiptar? Domethënë shqiptarët janë marrë me shqiptarin. Po, nuk tregova se thonë se Udba ka qenë faktikisht të udhëheqin në kry për shqiptarëve. Dhe ti doje t'ja ndroje mendjen këtyre shqiptarëve? Nuk doje t'ja heqja zgjedhën, ata më pyetshin për çka për na thu Udbe. Ja thetimin. Po Udbe jeni, vegit e stërbisini.
Jo, Kosova është e lirë, nuk jenë shqiptarë që edhe na jem shqiptare, torturat kanë qenë si faktikisht ju një udhë. Po faktikisht ata po bënin punën e tyre. Po bënin e punën e tyre për ato që pagoshin. Sigurisht. Njëtën punë kanë bërë edhe kundrejt Selvetit, apo? Gjatë asaj kohe kam pas një breng, një që mos del në lidhja ime me Krasniqin, se e dyta çka do të vepronin me Selvetin. Dhe? Por që ka qenë befasia, unë e përcilësha vazhdimisht, çka pa rrjedh. Nuk rrjedh ka asgjë. Aja të tregonte se Selvetja veç qëndronte. Edhe qëndrum në thonë, njëmë si vajzë djallë, këtë. Unë ha dajak, ajo ha dajak edhe hesht. Mas një muje e marrë gazetën edhe shkruan një cupë, Abdyl Krasniqi kërkon vajzën e vetë që është zhdukur. Edhe unë shqetësuna shumë, si çka u bë. Tash veç e pas kanë mytë. Pas ka shtu. Mas 2 dite vjen vizit familja. Vizitën e parë. Kur vjen vizitën e parë, nona më thotë falet ka mos Selvetja. Dhe ti aty u qetësove? Jo, befasova. Para 2 dite pash gazetë se është zhduk. Në vizit, ka dash me hi, po se kanë lanë, në vizit, me ardhë më vizitu, e veç përmes nonës të falet ka mos Selvetja. Edhe u qetësova se faktikisht pat sukses aja që ndrejse sa, jo dhe imja, edhe aja vije lidhëse, po shput. Nuk rrezikoj me njeri, do të thuash. Abdyli pështoj, edhe ne metëm, pra faktikisht përveç me jeri që u burgosa dhe ujtë të dënimit.